Përshëndetje, përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se erdhët në Golden Truth Tarot, ju uroj të gjithëve një muaj sa më të mbarë. Dhe përpara se të filloj me videon e sotme, dua t'ju jap disa të reja në lidhje me tarot e para shqiptare me letrat Golden Truth Tarot, që tani mund t'i porosisni edhe në Etsy.com dhe në Amazon.com në Amerikë, brënda Amerikës dërgesa është falas, prandaj do t'ju rekomandoja nëse keni familjar që jetojnë në Amerikë që planifikojnë të vinë në Shqipëri për të evituar koston e dërgesës t'i porosisin dhe t'ju a sjellin me vete kur të vinë. Megjithatë, kush është i interesuar, tarot mund t'i porosisni nga website-i im në www.goldentruthtarot.com dhe dërgesa bëhet në çdo vend të botës pas një lloj problemi. Dua të falenderoj shumë të gjithë ata që i kanë bler letrat, që i përdorin dhe që kanë betur shumë të knaqur. Ju falenderoj nga zemra për të gjithë supportin, për gjithë mbështetjen. Sigurisht me letrat do të merrni edhe librin në format PDF me email që shpjegojnë se si mund të bëni vetë një lexim për veten tuaj, por edhe për persona të tjerë dhe kuptimin për secilën letër në versionin, sigurisht kur letra del drejt ose kur del e kthyer. Dhe shumë të dhëna do t'i gjeni tek libri për t'ju ndihmuar që edhe një person që nuk ka shumë informacion mundet që të bëjë një lexim edhe që t'i përdori si një mjet udhëzimi, si një mjet për të marrë përgjigje në momente që keni pyetje, që keni dyshime, në momentin që doni të dini se çfarë ju pret në të ardhmen. Okej, kjo ishte gjithçka për sa i përket letrave. Tani le të kalojmë tek video. Tani le të fillojmë me parashikimin e muajit tetor për shenjën e ujorit. Ujorë në javën e partë të tetorit ju shikoj të fokusuar tek familja, ju shikoj të fokusuar shumë tek puna, doni të kryoni një stabilitet financiar për vetën tuaj, kjo është shumë e rëndësishme për ju. Dhe për disa mund të ndjeni këtë nevoj edhe nga fakti, thoni kam shpenzuar më tepër para se ç'duhet, ja kam kaluar mirë gjithçka tjetër, por po arrin në një moshë që duhet të tregohem më realist ose realiste me këmbën në tokë, të vendos para më një anë për të ardhmen time, për dikë mund të jetë plani të mblidhni para për dasmën, për dikë mund të jetë plani të mblidhni para për të investuar në një banesë në të ardhmen, apo ndoshta nëse shtëpinë keni të trashëguar nga prindrit, thoni duhet të bëj disa ndryshime, rinovime, ta rregulloj, ta bëj riparimet e nevojshme. Për të tjerë mundet edhe që të tjeni në këtë fazë sepse duhet kujdeseni për prindrit, duhet t'i ndihmoni edhe ata, prandaj nuk do të keni shumë mundësi që të dilni, të argëtoheni, mund të bëni pak një jetë goxha monotone në këtë javën e parë. Në punë, në shtëpi, duke kursyer sa më shumë që t'jetë e mundur, por nuk është diçka që po e bëni me mërzi apo nga halli, është diçka që e keni po e bëni vetë me dëshirë, me qejf, domethënë jeni kaq të fokusuar sa thoni jo, unë kam të qartë do bëj këto gjëra për veten time dhe që ti realizoj këto do më duhet bëj disa sakrifica, sepse ndonjëherë të dyja nuk bëhen, edhe të dalësh gjatë gjithkohës, t'ja kalosh mirë, të shpenzosh edhe tarisht kurse është në varësi të mundësive financiare, për shumicën kjo pjesë është goxha e vështirë, prandaj disa sakrifica duhet të bëhen dhe për ju në fakt do t'ju bëjë të ndiheni goxha mirë sepse do thoni po vërtet po mbledh në këtë drejtim dhe po krijoj diçka për të ardhmen time, një lloj stabiliteti që të kem një bazë për veten, një bazë të sigurt për veten. Sidomos për ata ujor që janë single, kjo pjesë për ju do të jetë goxha e rëndësishme sepse në aspektin emocional dhe për sa i përket dashurisë ju shikoj disi të zhgënjur, jeni zhgënjur nga raportet e mëparshme, nuk keni shumë besim tek dashuria ose që mund të gjeni dikë dhe thoni duhet të kem më patjetër të paktën anën financiare të siguruar për veten time sesa të mbështetem tek dikush tjetër. Në javën e dytë, sidomos, energjia e perandoreshës më tregon që po, vërtet ky është një vendim shumë i mirë që po merrni, por mos harroni edhe të kujdeseni për veten tuaj. Mos harroni edhe të relaksoheni, të shplodheni. Edhe ndonjëherë disa gjëra ne mund t'i bëjmë edhe pa shpenzuar para, mund të lexoni një libër për t'u relaksuar, mund të dilni të bëni ecje në natyrë, mund të gjeni aktivitete të tjera që nuk kanë nevojë për shpenzime, por që ju japin atë ndjesinë e shplodhjes
dhe që po e rimerni veten, po e rimerni energjit, sepse më tregon që ka shumë nevoj që të kujdeseni për veten tuaj. Keni dhën ka shumë ndaj të tjerve, sa nuk keni më se çfarë jepni nga përkushtimi, nga dedikimi i madh që keni dhën. Dhe që do t'jepni në javën e 2 të tetorit, sidomos do ta ndjeni këtë lodhjen, peshën e ngarkesës të punës, të gjithçkaje tjetër. Dhe pastaj sigurisht edhe personat e shenjës së ujorit që janë single, ju thash, ndjeni sikur nuk keni opsione në dashuri. Dhe kjo ka të bëj, thoni, ndoshta nuk jam mjaftueshëm atraktive, tërheqëse, për meshkujt nuk po gjej dikë që të ketë ato vlera që unë ta mendoj si partneren ideale për të krijuar familje. Pra i keni këto pikpyetje dhe do thoja shikoni dhe ambientin ku jeni, se ndonjëherë ka të bëj shumë vendi në çfarë pune je, çfarë njerëzish ke rreth rrotull. Nëse ti je në një ambient që punon vetëm me një gjini të caktuar dhe nuk ke opsione, nuk ke mundësi rreth rrotull teje, ke një jetë të izoluar, shkon në punë, vjen në shtëpi, nuk ke njerëz shumë, ndoshta në ambientin e punës, nëse je femër, je vajzë, punon me femra të tjera, nuk ka opsione edhe për të njohur dikë në ambientin e punës, apo je në një ambient që nuk ka shumë meshkuj, apo në zonën ku ti jeton nuk ka shumë meshkuj. Pra janë këto limitet rreth teje që ndikojnë edhe tek jeta jote sentimentale. Prandaj jo gjithçka mos e merrni tek vetja, që çfarë po bëj unë gabim, apo nuk jam unë, apo nuk vlej unë, mos e shikoni në këtë sens, por shikoni edhe pak sensin praktik që kush është rreth rrotull jush, sa opsione keni për të njohur dikë, për të pasur në aspektin e jetës dashurore opsione më shumë. E, në javën, e them këtë sepse ju shikoj goxha të bllokuar, goxha të izoluar, keni disa ide për veten, edhe jeni goxha kokfort në ujor, në zgjedhjet tuaja, në çfarë dëshironi, dua një person që të ketë të njëjtat traditat, të njëjtat sjellje, një person që të jetë shumë në formë shumë specifike, dhe po, dhe jeni goxha të mbyllur në sensin e opsioneve përpara rreth rrotull jush, goxha kritikues. Dhe energjia e javës së tretë, sidomos të tetorit, më tregon që duhet të shikoni përtej kornizave, të shikoni drejt së ardhmes, shikoni opsione, diçka ndryshe, të bëni diçka që t'ju nxjerr nga kjo monotonia dhe nga ky cikli i përsëritjeve her pas here. Është mirë që kërkoni stabilitet, është mirë që keni këto normat edhe këto sjellje tradicionale që janë, që ju mbajnë edhe që janë shumë specifike tuajat, por duhet nga ana tjetër, duhet edhe që të jeni, mos të fokusojnë shumë tek fjalët e të tjerëve, se shikoj një ngarkesë e madhe do të vi nga përsa i përket dashurisë dhe jetës tuaj, sepse nga orakulli i dashurisë dhe romancës, mesazhi është gossip, neighbor, small talk, grapevine. Pra ju pengojnë shumë thashë themet, ju pengojnë shumë çfarë do të thonë fqinjët, çfarë do të thonë njerëzit në punë, çfarë do të thonë komshin. Domethënë gjitha këto janë këto fjalët e të tjerëve, opinionit e tjerëve ka një impakt shumë të madh tek ju, sepse kjo është një energji shumë tradicionale, shumë nuk dal dot, nuk e njoh dot këtë person, po më pa dikush, po të tjerë. Të gjitha këto ju a bllokojnë situatën. Pa bllokojnë opsionet, po ja mbyllni vetë opsionet vetes, mundësit vetes, largojni këtë pjesën e fjalëve të thashëthemeve, dhe për disa këto thashëtheme, nëse jeni në një lidhje dashurie, jeni stabil në këtë aspekt, këto thashëtheme do të vinë edhe sepse ju do të më njanoheni disi nga shoqëria, do të më njanoheni nga të tjerë, nuk doni shumë të flisni me të tjerë, doni të shikoni punët tuaja, rehatin tuaj, financat tuaja, do të jeni kaq të fokusuar tek gjërat që doni të realizoni, sa të tjerë do ta marrin o shikose, mund t'jeni bërë më ndjem dhenjë, ose çfarë i duket vetja, nuk do të dalë më me ne, nuk do të na flas më, nuk mund ta edhe të krijojnë trillimet e tyre, gjëra që mund t'ju bie në vesh, por që janë të pa rëndësishme, sepse janë gjëra të vogla. Okay, po këto opinionit të tjerëve, dhe ky është mesazh specifik për ujorët single, opinionit të tjerëve mos lejoni që t'ju bllokojë në atë pikë sa edhe kur mund të njihni
dikë, apo mund t'jep një shancin një personi, thoni jo, vetëm nga hezitimi i shoqërisë, apo nga opinioni shoqërisë dhe tjerë. E them këtë sepse në javën e fundit të tetorit, treshi më tregon që jeni shumë ndryshe online, ose kur bëni udhëtime që dilni jashtë, se sa kur jeni në vendin ku jetoni. Po, dhe her pas here e keni dhe këtë dëshirën për të dalë, për të udhëtuar, për të shkuar në vende të tjera, sepse ndjeni të lirë ujor për të qenë vetvetja, ndjeni të lirë për të bërë gjërat që ju doni të bëni. Jeni kaq të strukturuar dhe ky mund të jetë një mesazh specifik, sigurisht që të gjithë janë në këtë fazë, po ato që e gjejnë veten, shoh që jeni kaq të strukturuar brenda asaj që duhet sillem kështu, duhet bëj kështu, sa shpërtheni dhe ekziston një lloj dualiteti shumë i fortë tek ju mes personit që jeni në përditshmërinë tuaj, me familjen, me shoqërinë dhe kush jeni kur dini udhthoni, shkoni në një vend tjetër, transformoheni tërësisht. Por mund të dalë edhe një njohje për ata që janë sikur, mund të dalë edhe një njohje në javën e fundit, një person që jeton larg, një person, një kontakt me një person që është mund të jetë emigrant, mund të jetë në një vend, mund të jetë personi huaj, mund të jetë në një vend tjetër, por që është një bisedë, një plan, një komunikim në distancë, ndoshta edhe për t'u takuar me njëri tjetrin që do të fillojë në javën e fundit. Ndërkohë, për të tjerët, shikoj që planet janë afatgjata dhe mund të filloni konkretisht të shikoni se çfarë mund të realizoni me këto para që keni mbledhur. Okej, kam mbledhur kaq para në mënyrë praktike. Çfarë ku mund të blej një banesë, sa kushtojnë, çfarë më duhet të marr kredi për ta realizuar. Pra, të kaloni nga faza që ishte thjesht në mbyllje, në pritje, të mbledh sa të mbledh, tek deri në fund të tetorit, tek plane konkrete, tek filloni edhe mendoni tani se çfarë të bëj. Ide, gjëra, të merrni më shumë informacion, të zbuloni se si mund ta investoni këtë shumë parash në formën më të mirë të mundshme. Pra, këto janë planet që do të keni për të ardhmen. Dhe nga orakulli i universit, mesazhi për ju është shumë pozitiv dhe thot, there is a stream of love supporting my dreams. Pra, një burim, një rrjedh dashurie po i përkra ëndrat e tua. Thuaj vetes her pas here, un kam dashuri, un kam mbështetjen hyjnore, un kam përkrajen, un do arrit të realizoj ëndrat dhe dëshirat e mia. Kur e merr diçka me shumë zemër, me shumë dashuri, imagjinon si të realizuar, si të manifestuar. Ndonjëherë njerëzit nuk e kuptojnë fjalën manifestim. Manifestim do të thotë një ide që ti e ke, mendërisht, një fantazi, një imagjinat, një dëshirë tënde, ti e kthen në realitet. Është diçka që është e prekshme, për shembull ke dashur të udhtosh në një vend të Italisë, e ke pasur si plan si ëndër. E bën realitet, thua unë manifestova këtë gjë, ke dashur blesh një X mark makine, e blen, e bën realitet, thua unë manifestova këtë gjë. Kjo është thelbi, ky është edhe thelbi fjalës manifestim. Po kur e ke më shumë dashuri dhe më shumë dëshirë dhe e mendon si diçka që është realizuar, që do realizohet më patjetër, atëherë edhe gjasat që të kthehet në realitetin tënd dhe ta manifestosh sa më shpejt janë shumë më të larta. Prandaj kujtoj vetes, there is a stream of love supporting my dreams. Thuaj vetes, kam një burim, një rrjedh të madhe, një fluks të madh dashurie që po i jep mbështetjen dhe suportin ëndrave të mia për të bërë realitet. Okej, ujor, kjo është gjithçka që shikoj për ju. Ju falenderoj shumë që më ndoqët dhe bashkë do të dëgjohemi në videot e ardhshme. Nëse ju pëlqeu ky lexim, ju lutem shpërndajeni dhe me miq dhe familjarë të tjerë. Faleminderit. Mirupafshim.